Është në rritje numri i qytetarëve që duan të dhurojnë gjak. Momentalisht ka rreth 35.000 dhurues aktiv, ndërsa të rinjt çdo ditë më shumë kyçen në aktivitetet për dhurim të gjakut, konfirmon Aleksandra Valkanovska nga Kryqi i Kuq. Valkanovska thekson se 10 vitet e fundit vendi nuk përballet me mungesë të rezervave të gjakut. Publika Severna Makedonia ima godišnji potrebe. Maqedonia e Veriut ka nevojë vjetore për 55.000 njësi gjak për të gjitha qendrat klinike, të sëmurët dhe të lënduarit. Mundohemi ta realizojmë këtë numër dhe për fat të mirë, shpesh edhe e tejkalojmë, pasi njerëzit vërtet kanë vedije të zhvilluar, duan të bëjnë diçka, të dhurojnë. Kryqi i Kuq dhe Instituti i Transfuziologjisë realizojnë rreth 800 aksione në vit. Goran Andonov nga reparti i dhurimit të gjakut theksoi se fal bashkëpunimit mes institucioneve të ndryshme shëndetësore nuk ndodh që të përballen me mungesë gjaku, madje as për grupet negative që janë më të ralla në nivel shtetëror, vetëm 15%. Përmes një dhurimi nuk fitojmë vetëm një produkt. Kemi eritrocite, trombocite dhe plazmë. Plazmën mund të angrim në minus 30 gradë. Trombocitet fatkeqësisht qëndrojnë vetëm 5 ditë, por edhe këtu ja dalim ta menaxhojmë situatën. Eritrocitet qëndrojnë mes 35 deri në 40 ditë. Përmes menaxhimit ditor ja dalim që të mos grumbullohet sasia tepërt. 58 vjeçari Reshat Limani, i cili ka dhuruar 121 herë gjak, thotë se gjaku riprodhohet shumë shpejt dhe se dhuruesi nuk humb asgjë. Përkundrazi përjeton ndjenjen e të shpëtuarit të jetës. Në fillu prej viteve 80-ta, shkollë të mesme, vitin e tretë, në ati që Jugoslavijin, atër në mërshin se re grut në qëshin, atër kom opi, atër kom fillu t'jabë, atër kom vazhdu dhe 4 dekade, po në 4 djetë veç. Në rritash 121 herë. Ati që ti ndihmoj, di kujtë jeshku manë, mosh një gjerë shumë, diçka se gjaki nuk prodhohet, po gjaki veç dhurohet, e atër ti jepsh di kujtë i dhurosh diçka pi trupit, onë dhosh diçka veç e veçanë. Aksidentet, lindjet, operacionet e zemrës ose ato në kockat e legenit, sëmundja e leukemis, janë vetëm disa nga rastet kur nevojitet sasi e madhe e gjakut.